Haleluja, Jezus, i bekuar qofsh o Zot, i bekuar qofsh o mbret, i bekuar qofsh në përjetësi. Jezus, i e gjallë, ti e mbret. Aleluia. Jesus. Mirë më ngjes, vëlla Agron. Mirë më ngjes, i bekuar. Mirë më ngjes. Aleluia. Aleluia. Zoti ju bekoft. Zoti ju bekoft. Zoti ju bekoft. Gjithë se cilin jetët tuaja, familje tuaja, fëmije tuaj, Zoti ju bekoft dhe çdo gjë që kërkoni, Zoti t'ja u plotësoj. Eli mirë më ngjes, motër, Eli mirë më ngjes. Haleluja, faleminderit Zotit që na zgjoj mirë dhe që u kujdes për neve. Mirë më ngjes, motër Arta, mirë se erdhe, motër e bekuar. Lov, lor, mirë më ngjes. Lavdia i qoftë Zotit për gjithë se cilin nga ju. Lavdia i qoftë Zotit, i bekuar qoftë emri Zotit ton. Haleluja. Se li mi ngjes, mi se erdhe. Bekime. Faleminderit vlagron, faleminderit. Drita Hoti, mirë më ngjes. Me gjmije, mirë më ngjes, mirë se erdhe, Bekime. La dri, kure si rëmë dhe thonë sot, prap do të them. Emri Zoti ton, bekuar qoft emri Zoti ton, na krishtinë na. Valentina, mirë më ngjes, mirë se erdhe, Bekime. Bekuar qoft emri mi. Amen, amen Eli. Bekime pa fund mbi fëmijët e Perëndis, mbi fëmijët e Zotit. Emrin ton. Motër prene, mi mëgjes, mi se erdhe, Bekime. Dhe di mua, do të këtë lavdri. Mi mëgjes, Mirela, Bekime motër. Bekuar qoft emri Zotit ton, bekuar qoft ai. Bekuar qoft emri Zotit ton, bekuar i na grishmi elma. Zotit ton, bekuar qoft ai. Bekuar qoft emri Zotit ton, e kuar i ma grishmi e ma. E kuar,
Motra mi dhe mi ngjesh, mi se erdhe, bekime. Jep edhe ti jep, tha pastor Niku, ti jep edhe ti jep, jo ti jep edhe ti merë, sepse Zoti na jep, por nuk i merë ma. Ti jep edhe i shton me shumic. Në Zoti i ton, dhe kuar qofta i, dhe kuar qofte në Zoti i ton, dhe kuar i madrish i e ma. Zoti i ton. Keli, mi më njës, bekime, mi se erdhe. Bekuar mi më krishti e ma. Aleluja, është i gjallë. Ma di Zotit tonë, se pëse është e ishtë gjallë. Ti jep, ti jep e me dolek, ti jep e do të zep, në kuar që të mbrit. Ti jep e me ti jep, ti jep e me dolek, në zemra do të them, dhe kuaj që të mri, dhe kuaj që të mri, zore të i tonë, vitore mi në gjesë, mi se erdhe, vitor prenaj, mi në gjesi, dhe kime, e mi zore të i tonë, dhe kuaj që të i, në kuar qofte në Zoti i ton, në kuar i madrish i e ma. Donike Nikoli në mëngjes, më serve, Zoti të bekoft. Haleluja, haleluja. Mirë më ngjesi dhe njëherë të gjithve, motra dhe vlezër, Zoti ju bekoft, le të shkojmë me një lutje për para fronit të Perëndis, të përulim gjunjët dhe të kërkojmë prezencën e Zotit në këtë më ngjes për para Zotit, të kërkojmë mirë më ngjes fitnete uka Elezi, bekime, mirë se ke ardhur, mirë se ke ardhur në shtëpinë e Zotit, gjaku i Jezusit të bekoft, gjaku i Krishtit qoftë mburoja jote, fëmijëve tu, të familjes tënde, çfarë ti ke, Zoti e di mirë, dhe le të bekoj në emrin e Jezus Krishtit, ati ynë të bekoj. Haleluja Zot, haleluja Jezus, vim për para Teje o mbret, Zoti ushtrive dhe bekoj me emrin tënd, të lartësoj me emrin tënd dhe themi bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë emri Atit ton, për birin e vetëm lindur që e dha në kryq. I bekuar qofsh në përjetësi, të falenderojmë o Zot. Vim për para Teje dhe për ulemi o atë dhe kërkojmë prezencën tënde të fuqishme, fytyrën tënde o Zotë të shkëlqej në ne në këtë mëngjes. Na prek o Zotë, eja dhe na vizito, na përqafo Perëndi, kemi nevoj për dashurin tënde o Zotë, kemi nevoj o Zotë ta ndjejmë në këtë mëngjes, atë dashurin tënde kur na përqafon o Zotë, atë ngrotësin e duarve të tua, o atë,
të falenderojmë, të duam o Zot, të adhurojmë, adhurojmë kryqin tënd o Perëndi, adhurojmë veprën, adhurojmë o Zot, atë kryq që ti more o Perëndi për mëkatet tona, për sëmundjet tona Zot, për me anë të vurratave të tua ne marrim shërim o atë, të falenderojmë, e bekojmë emrin tënd, e bekojmë emrin tënd, veprën që ti more o Zot. Ne vim dhe kërkojmë falje për mëkatet e fëmijëve tanë, kërkojmë falje për mëkatet e prindërve tanë, të paraardhësve tanë, o Zot. Ne shkatrojmë në përmjet fuqisë tënde, o Atë, çdo mallkim, çdo në breza, o Zot, të shkatrohet me zjarin e fuqisë së shpirtit të shenjtë. O Zot, na mbro fëmijët tanë, o Zot i imi shenjtë, dërgoj qere dhe kuaj mbroje kishën tanë dhe o Zot, mbroje kishën online o Perëndi, na beko o Perëndi me zërin tënë, na beko me fjallën tënde, na beko o Perëndi në gjithë shka o Zot, në çdo shërbes që bëhet, o Zot, që lavdërohet emri jot, që flitet për emrin tënd, bekoje, vajose o Perëndi gojët e gjithë se cilit që vjen mbas meje live, bekoje o Zot, çdo shërbes që bëhet për emrin e Jezus Krishtit, të falenderojmë o Perëndi, bekoje motër Alketën, mbroje o Zot dhe çdo pastor që del këtu live, bekoj dhe mbroj fëmijët, familjet, një përmbesa gjithë shka ka në Zot, gjaku jot, dërgo engjit e tu o Zot, aktivizoj, në gjithë se cilin, çdo motër, çdo vla që është pjestar në këtë faqe, mbroje ti o Jezus Krisht, dërgo engjit e tu o Zot, edhe mbroj, dërgo kuaj dhe qere të zjarta, ti mbrojnë, ti rrethojnë, kudo ku hynë, kudo ku dalin, fëmijët e tyre, niprit, financat, shëndetin, gjithçka o Zot, gjithçka që kanë o Perëndi, makina, motor, kultojnë o Zot, kudo që venë o Zot, derth shërimin, ata venë në spitale, dora jote e fuqishme, letë prek trupat e tyre o Zot, dhe shërimi letë vi, venë në punë o Zot, mbro punët e tyre, venë o Zot, kudo që shkojnë o Perëndi, u dhëtojnë, mbroje Zot, e cëti o Perëndi për para, dërgo engjit e tu o Zot, dhe të pastrojnë ajrin kultojnë, të pastrojnë o Zot, gjithçka që i ligu kërkonë, të mbjell për bitë e Perëndis, ne edim dhe besojmë që Zoti ynë është i plot fuqishëm, është Zoti ushtrive që aktivizon ushtrinë e ti dhe i mbron bitë e ti kudo që janë. O Perëndia imi shenjt i bekuar qofsh o Zot, i bekuar në përjetësi, Zot e dorëzoj këtë kohë për para fronit tëndë, derdh vajosjen tënde o Zot, mbi mandjen time, mbi gojën time o Zot, çdo fjalë që do ndahet, le të jetë o Zot, ajo shpata me dyte të depërtoj o Perëndi, në bitë tu, në motrat dhe vlezrit o Perëndi, dhe të jetë ushqimi duhur për këtë mëngjes, për gjithë se cilin, në emrin e Jezusit, them po dhe amen, amen, haleluja. Rita, Rita, mirë më njës, mirë se erdhe. Haleluja, haleluja. Unë sot nuk e di nëse është motër shkurt e Artur shkurt e Rusi live, do t'a filloj me një dëshmi që Zoti ka bërë për atë, jemi lutur të gjithë, jo vetëm unë, por lavdia i përket vetëm Jezus Krishtit. Kjo motër kishte 6 vjetë, ka një histori të dhimshme dhe ishte pa letra në Greqi. Dhe para një muaje isha live dhe shkruan, nuk e di bëra një lutje, nuk më kujtohet, më mbaj në lutje dhe unë thash po motër do vla, thash se nuk e dija që ishte ajo, po ka emrin e burrit për para, pasa emrin e saj. Artur Shkurte, Rusi, më duket se kshu, dhe shkruajte bloku, dhe jam lutur dhe lutje private për këtë motër, dhe sa po u lutje ti, tha, ja, erdi tani, mirë më njës, motër, mirë më njës, mirë se erdhe shkurta, Zoti të bekoft,
më thot mora përgjigjen e parë që letrat kanë marë rrugën e duhur dhe herën e kaluar që unë isha të martën, u luta për sëri dhe i shkruajta dhe kam folur privat mas dite pastaj nga Darka, i them si u bë me letrat këtu live, edhe ajo më shkruan privat pastaj, ti u lute për sëri sot tha dhe mbas dite i kështë ardhur për gjigja e dytë që duhet të shkonte të vinte gishtat dhe letrat morën rrugën e duhur. Lavdia i qoftë vetëm Jezus Krishtit që përdor gojët e gjithë se cilit për të lutur për motrat dhe vlezrit në mënyrë të sinqert, në mënyrë të drejt dhe të themi fjalët e dura që Zoti na bie në gojën tonë. Lavdia i qoftë Zotit është një dëshmi e mbrekullueshme që Zoti bëri për motër shkurtën. Lavdi Perëndis, lavdi Zotit. Pra, kur ne lutemi me zemër, lutja e të drejtit dëgjohet përpara Atit. Lutja e të drejtit me zemër të përulur. Jo bëj një lutje thjesht nëpërmjet buzëve dhe zemra nuk e di se ku është. Motra dhe vlezër, duhet të jetë zemra e përulur përpara Perëndis. Lavdia i qoftë Zotit. Haleluja, haleluja. Zoti ynë është i gjallë. Zoti ynë është i gjallë. Pra sot ne do të shkojmë si ne të ndryshojmë mendjen, si mendja jon duhet ndryshuar nga ato që Satani na flet. Tek Romakëve 14:14. Fjala e Zotit na thot: Unë e di dhe jam plotësisht i bindur në Zotin Jezus, se asnjë gjë nuk është e ndyrë në vetvete, por për atë që çmon se diçka është e ndyrë, për atë është e ndyrë. Pra më përpara, te 13-a thuhet, prandaj të mos gjukoj me njëri tjetrin, por më tepër gjukoni këtë, mos i vini gur pengese ose skandal vëllai tuaj. Lavdi Zotit, motër, 6 muaj, herën tjetër do ta marrësh për 6 vjet ose për gjithmonë. Lavdia i qoftë Zotit. Haleluja. Pra vargu thot, unë e di dhe jam plotësisht i bindur në Zotin Jezus, se asnjë gjë nuk është e ndyrë në vetvete, por për atë që çmon se diçka është e ndyrë, për atë është e ndyrë. Për atë që çmon, pra si të ndryshojmë neve mendjen tonë, vetëm me anë të Biblës. Ndryshimi mendjes tonë është, Bibla thot që Jezusi i mori fajet e mia, i mori mëkatet e mia, i mori sëmundjet e mia. Pra mendja jon duhet të jetë 100% që Zoti Jezus është biri Perëndis e mori kryqin për tyja dhe për mua dhe i mori të gjitha, sepse djalli vjen dhe të tundon dhe ne i themi djallë. Jezusi i mori në kryq të gjitha për mua, shporu nga mendja ime dhe nuk ke shans sa po të vi që ti lejojmë, shporu, e dëgjove ti themi, e dëgjove, e kuptove, Jezusi e ka marë kryqin për mua, Jezusi i mori mëkatet e mia, i lau i pastroj me gjakun e ti, Jezusi
i mori të gjitha për mua, dhe unë në përmjet vuratave të ti shërohem, dhe unë, Jezusi mori varfërin time, dhe unë me emrin Jezus jam e pasur, sepse çdo pasuri që ati ka, i ka për bitë e ti, i ka për bitë e ti. Pra, Biblia thot, sepse ai e mbajti, i mbajti fajët e mia, Diana mirë më ngjes, mirë se erdhe motër, i mbajti fajët e mia, pa udhësit e mia, mori turpin tim, thot Zoti, dhe e qoj aq larg sa është lindja nga perëndimi, motra dhe vlezër, i qoj aq larg. Ja pse kam vendosur të mos kujtoj më ato që perëndia ka harruar. Pra, nun ja pse kam vendosur të harroj ato që të mos kujtoj ato që Perëndia ka harruar. Mirë mëngjes kujtimi, mirë se erdhe. Pra, të mos kujtoj ato që Perëndia ka harruar, sepse i ligu vjen ti kujtoj dhe ne i themi, je i bindur Satan. Kuptove, dëgjove, Zoti im, i mbajti fajet e mia, i mori mëkatet e mia, i mori paullësitë e mia. E mori turpin tim në kryq, Jezusi. Keta shurdha mirë më ngjes, mirë se erdhe. Dhe i qoj aq larg sa nga sa lindja nga perëndimi. Dhe ja pse kam vendosur të mos kujtoj më ato që Perëndia ka harruar. Ato që Perëndia për mua i ka harruar, i ka hedhur në oqean dhe nuk dalin më. Dhe ne mundemi të mos i kujtojmë, me Zotin mundemi, sepse i ligu është ai që vjen për para dhe na i kujton. Kur Zoti thot, unë e munda botën, unë i mora mëkatet e tua, ne s'kemi pse t'i kujtojmë, motra dhe vlezër. Dhe ju ndoshta thoni, çfarë të bëj për atë që ndjej, thjesht shpërfilleni. Shpërfilleni ndjenjën. Nuk e bëj dot, nuk mundem, mundemi. Mundemi ta shpërfillim atë ndjenjë që i ligu kërkon të mbjell në mendje tona. Kështu nuk mohoni atë që ndjeni, por mohoni aftësin për t'ju kontrolluar. Pra, kemi frikra në jetën tonë, kemi frikë sepse kur ndryshojmë një vend, si unë që në vitet isha e vogël në besim sa po isha futur, kur vajza ime ka ikur në Tiranë, dëgjoja që thoshin i marin i bëjnë nga më të ndryshmet dhe ishte futur një frik të kun. Ne duhet kemi frik. Frika është normale të këne, po të jetë një frik, mirë më gjesë motër Neslije. Daniela Froku, mirë më gjesë, mirë se erdhe, një frik e perëndishme, por jo një frik deri sa të na hy deri në palc dhe frika që djalli ka mbjell tek ne të na kontrolloj ne. Jo të jetë kjo frikë që të na kontrolloj. Pra, mundemi, kështu nuk mohoni atë që ndjeni. Nuk e mohojmë që kemi frikë, por jo frika të na kontrolloj ne. Sepse kur ne lejojmë që frikat na kontrollojnë ne,
jeta jon bëhet një tmerr i vërtet, se për gjithçka kemi frik, kemi frik, kemi frik. Të kemi frik vetëm Zotin. Nëse ne besojmë, Zoti bën mrekullit në gjithçka. Unë e them gjithmonë dhe do ta them, fëmijën tim, unë personalisht si shpres, e kam në mendjen time, ma ka dhënë Zoti zbules, dhe e kam konsumuar këtë fjalë dhe këtë zbules si Zoti më ka dhënë dhe me ju dhe me motrat në grup. Nëse unë e kam përdore fëmijën dhe do eci rrugës apo nga kaloj njerëzit jo në autostradë aso në rrugën e makinës, Sherife mirë mëngjes motër, mirë se erdhe. Dhe përdore ta kem, nëse Zoti nuk e mbron, të vjen një motor, të vjen një makinë, të vjen një biçikletë, do kaloj, ti e ke përdore dhe mundet të ndodhë gjithçka. Gjithçka. Nëse Zoti nuk e ruan, nëse Zoti nuk e ruan, ne nuk ruajmë dot. Pra, ne nuk duhet të lejojmë këto frikra të na kontrollojnë neve, por të jetë zemra jon plot me gëzim, të jetë besimi i patundur që Zoti im ruan, Zoti im bekon, Zoti im shëron, Zoti im siguron gjithçka. Gjithçka Zoti im është i gjallë. Është i gjallë, amen fitnete. Lavdia i takon atit qellor, Zotit ushtrive. Pra, të mos për, por mohoni aftësin për t'ju kontrolluar. Mohoni aftësin për t'ju kontrolluar. Ajo që dini, duhet ta ka përcej atë që ndjen. Pra, çfar dim neve? Ne dim që ati ynë krijoi një birë nga fryma e shenjtë. Ky erdhi në tokë, u rrit Elisabeta, mirë më ngjes, mirë se erdhe motër. Jetoi 33 vjet në tokë, vdiq dhe është i gjallë pran atit në të djathtën. Dhe ne dim që fuqia e ti, nëse ne e kërkojmë, është, janë dhe të gjitha këto që përsërita më përpara. Pra, ajo që dini, duhet ta ka përcej atë që ndjejmë. Ne e dim që Zoti është me ne, Zoti na mbron, edhe trupin e ti i ka marrë mëkatet, a në përmjet vurratave të ti ne shërojmi, ne dim të gjitha këto gjërat që fjala e Zotit na e thot, dhe atë që ne dim e ka përcen atë që ne ndjejmë. Ndjenja jon, gënjeshtra e të ligut që vjen tek ne, gënjeshtra e të ligut, ne me anë të fjalës, i themi satanit, u binde, e kupton, më dëgjon, më dëgjon apo jo, satan, Jezusi është me mua, nuk e çfarë të më bësh, Jezusi është Zoti ushtrive, edhe ti, nëse nuk të jep leje, ati ynë që është në qelë, nuk e se çfarë bën. Nëse ne i hapim një derë, Zoti lejon. Nëse ne hapim ndo një derë, Zoti i lejon tek ne. Haleluja. Pra, ne do themi që nuk mundem ta ka përcej atë që ndjej, nuk mundem se do ndjehem, e ndjej veten se nuk do ndryshoj. Jo, motra dhe vlezër. Pra, fjala dhe Zoti na thot, atë që dini nga Bibla e ka përcen, ne mundemi të ka përcejmë atë që ndjejmë, atë që ndjejmë, ndjehem e dekurajuar, ndjehem se nuk do ndryshoj asë njëherë, por jo, kur Zoti vjen dhe hedh rrënjët,
rënjoset brenda nesh, ne do ndryshojmë. Me anë të Jezus Krishtit ne do ndryshojmë, dhe jeta jon do ndryshoj, dhe gjithë shka do ndryshoj. Le të shkojmë tek Zanafila, 11, vargu 6. Çfarë na thot fjala e Zotit? Haleluja. Dhe Zoti tha, ja, ata janë një popull i vetëm dhe kanë të gjithë të njëjtën gjuhë dhe kjo është ajo që ata filluan të bëjnë. Tani, asgjë nuk ka për t'i penguar ata të përfundojnë atë që kanë ndërmend të bëjnë. Amen, haleluja, pra, dhe Zoti tha, ja, ata janë një popull i vetëm dhe kanë të gjithë të njëjtën gjuhë, pra kemi të gjithë në Jezus Krishtin një mendje, një fjalë, një besim, një frymë, dhe kjo është ajo që ata filluan të bëjnë, tani, asgjë, nuk ka për t'i penguar ata të përfundojnë atë që kanë ndërmend të bëjnë, pra me Jezusin. Nuk na pengon asgjë të përfundojmë, të arrim atje ku Zoti do, të arrim atje ku ne duam, me Zotin, gjithçka sipas Perëndis, gjithçka të perëndishme. Gjithçka të bëjmë sipas fjalës së Zotit dhe t'i bindemi, të dëgjojmë fjalën e Zotit. Amen, bukurie, paqja e Zotit mbretëroft tek ne. Haleluja, haleluja. Po, motër Donike, kërkon? Ta shkruaj këtu, Donike Nikoli. Për vajzën. Edhe lutem dhe në mënyrë private, kur bëj lutjet e mia, lutem, do lutemi tani sa po të mbarojmë fjalën. Motër e bekuar, do të shkojmë edhe te 2 Korintasve 10:4-5. Dhjetë, katër dhe pesë. Sepse armët e luftës son nuk janë prej mishi, por të fuqishme në Perëndin për të shkatëruar fortesat, që të hedhin poshtë mendimet dhe çdo lartësi të ngrihet kundër njohjes së Perëndisë, dhe t'ja nënshtrojmë çdo mendim dëgjesës së Krishtit. Pra, ajo që dini, duhet ta kapërcejmë atë që ndjejmë. Pra, armët e luftës son nuk janë prej mishi, por të fuqishme në Perëndin për të shkatruar fortesat. Jezusi Shqipëri, mirëmëngjes, që të hedhim poshtë mendimet dhe çdo lartësi që ngrihet kundër njohjes së Perëndis dhe t'ja nënshtrojmë çdo mendim dëgjesës së Krishtit, çdo mendim të jetë
nga Krishti Jezus, motra dhe vlezër. Pra, ne mendojmë në mandjen ton, na sjelli ligu gjithçfarë frikrash për punën se mos e humbas, kur udhtoj se mos bëj aksident, për fëmijën, vemi në spital, bëjmë analizat, shikojmë që nuk na kanë dalë mirë, fillojnë frikrat, por i themi satanit, u binde shporu nga mandja ime tani, se nuk kam frik. Jezusi është me mua, çfarë do lloj sëmundje që të jetë, gjaku Jezusi do më shëroj. Nëse është besimi, ka që i math, si që thashe dhe radhën e kaluar dhe e them, Jonida mirë më ngjes, mirë se erdhe. Ajo gruaja me fluk se gjaku, nëse ajo nuk do beson të nuk do ta merte shërimin. Pra vetëm sa ta prektha, fustanelën e ti robën që a i ka veshur, dhe Zoti e ndjeu, Jezusi e ndjeu, energjin që u shkarkua nga trupi i ti dhe ajo e mori shërimin. Dhe i tha, grua, besimi të shëroj. Pra, kur ti të lutesh dhe për veten tënde dhe për këdo që do lutesh, të mos kesh dyshim, por të jesh 100% për këdo që të lutesh, unë besoj që shërimi do të amari dhe ai person duhet të besoj. Dhe në ti që lutesh apo unë që lutem, duhet të besoj. Sepse në momentin që besimi im është 100% dhe fjalët e dura, bekime motër Flora, duhet dhe ajo energji e shërimit. Një dit kisha dhimbje stomaku. Jemi 4 motra në grup, ishim 3 dhe mbas i hëngra drek, ma filloi, po kisha disa ditë këtë dhimbje në stomakut. Dhe i them, motra, unë kam nevoj për lutje tani. Edhe u ula në karrige dhe vendos dorën të stomaku im. Edhe u lut një motër. U lut brenda, po ndjeja një, u ula dhe e mora me besim që unë do ta merja atë shërimin. Dhe e mora motra dhe vlezër. Dhe sot ti po flas me ju ka më tepër se 10 ditë që e ka bërë kjo motër lutjen, nga brenda më erdhi një avull dësi për dorës time, një avull i nxehtë te stomaku im dhe shërimi erdhi dhe nuk më dha më. Kisha disa ditë që më dhimte një gricje e lehtë brenda stomakut, por ishte e padurueshme. Dhe thash, kam nevojë motra tani për lutjen tuaj, se do thoshin, po thoshin ti kim po lajni me enë, do bante njëra punët në përshpi, edhe thash, kam nevojë tani për lutje. E vura dorën mbi stomakun tim me besim dhe sot që po flas me ju, nuk më dha më stomaku. E mora shërimin. Nëse ne besojmë, energjia, fuqia e Zotit do të shkarkohet mbi trupin tënd dhe shërimi do të vi, dhe shërimi do të vi me besim. Pra ajo besoj sa po ti prekte robën, sa po ti prekte robën, shkurta do të vish live. Ma konfirmo, motër shkurta, do të hysh këtu live. Daniela Froku, të lutë motër shpresa, një lutje për kushuririn tim, të vogël që nuk fol, nuk flet. Po, do lutemi. Haleluja. Haleluja. Lutemi tani për kushuririn e Danielës dhe vazhdojmë më vonë me lutjen për vajzën e motër Donikes. Atë Perëndi, ne vim për para teja o Zot, ne vim o Perëndi dhe marim gjakun tënd, mburoj o Zot i imi shenjtë. Gjaku jot o Zot mbi gjithë se cilin o Perëndi marim pazmoren,
veshim burojen, o Zot, veshim qizmat e ungjillit, marim, o Zot, vendosim për krenaren, o Perëndie shenjt, dhe marim burojen dhe shpatën e frymës, o Zot, që të depërtoj, o Zot, dhe thell, Perëndie, për çdo lutje, o Zot, për çdo lutje që goja ime do bëj, o Zot, dhe do t'i sjell për para fronit tënd, o Perëndia imi shenjt. Fuqia jote, Zot, le të bëj, o Zot, ndryshimin. Fuqia jote, Zot, le të derdhet mbi çdo lutje që do bëhet nga goja ime, Perëndie, me besim, o Zot, me besim, o Zot, ti e di, o Perëndie, e një zemrën time më mirë se çdo gjë tjetër, o A, ti e një zemrën time. Unë vi për para te dhe sjell këto fëmijë, o Perëndie, që nuk flet. Unë lutem, o Zoti imi shenjt, zgjidhja e gojës së ti je ti, Jezus. Zgjidhja e gojës me mece të shporret nga ky djalë në emrin e Jezus Krishtit dhe mërmëritjet e fjalës të vinë në gojët e ti, o Zot. Fjalët le të vinë në emrin e Jezusit, në emrin e Jezusit, gjaku i Krishtit të pastroj, sepse ti, o Zot, i more të gjitha në kryq, edhe për këtë fëmijë, o Zot, që ti e ke krijuar. Ne lutemi, Perëndie, çdo mallkim, çdo magji, çdo gjë e ngren nga nëna në shtat zani, çdo mallkim në shtat zani, që mos të dala, mos të lind ky fëmijë, le të shkatërrohet me zjarrin e shpirtit të shenjtë, me flakën e Jezusit, le të digjet gjithçka dhe ky fëmijë të jeti lar i pastruar nga dora e fuqishme e Zotit ton, dhe letë zgjidhet goja e djalit, letë zgjidhet në emrin e Jezusit, letë zgjidhet tani, dhe çdo demon letë dal jashtë në emrin e Jezusit, të dal jashtë, letë shporret nga trupi, e dëgjon Satan, e dëgjon bindu në emrin e Jezusit, dil jashtë në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit shporru nga ky fëmijë dhe le të çlirohet goja e tij dhe fjala le të vijë plot në gojën e fëmijës në emrin e Jezusit. Themi po dhe amen. Themi po dhe amen në emrin e Jezusit. Haleluja. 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 Haleluja, lavdia i qoftë Zotit. Haleluja. Vazhdojmë të lutemi për vajzën e Donikes, ishte në Malt, toka është e Zotit, qielli është i Zotit, kudo që janë bitë e Perëndis, kanë të drejt, të bëhen me letra, të bëhen me dokumenta, sepse Zoti ynë hap rrugë, hap çdo rrugë dhe bekon bitë e ti. Haleluja. Zot, ne të falenderojmë, o Zot, për Doniken, të falenderojmë për vajzën e saj, Zot, falemderit, Zot, që ti ke hapur rrugë dhe i ke dërguar atje në Malt, o Perëndia im i shenjtë. O Zot i im, hapo, Zot, dyert dhe çdo dokument, Perëndie, le të vinë në dorën tënde, le të merret nga duart e tua, Zot, dhe të vuloset me gjakun tënd. Ne shpallim, o Perëndie, ne shpallim, o Jezus, dhe profetizojmë dokumenta të plotësuara në përmjet dorës tënde të fuqishme, Zot. Vetëm ti mundesh, o Perëndie, vetëm ti, o Jezus Krisht, mundesh të bësh gjithçka për vajzën e Donikes. Perëndie, mamaja ta kërkon, o Zot, e për ullur për para teje, o Atë, e për ullur për para teje, Perëndie, që ti të bësh dokumentat e saj, ti avokati i Donikes, i imi, i kujdo që kërkon dokumenta. Perëndie, të lutemi, Zot, Zot i imi shenjt, le të hapen dyert, le të bjen, o Zot, prangat, pengesat, që janë, o Zot, të ngrien për para për letrat e vajzës e Donikes. Le të bjen tani, Perëndie, në emrin e Jezusit, dhe dyert le të hapen, rrugët le të hapen, dhe dokumentat le të bëhen dhe ti marë vajza në dorë. Në emrin e Jezusit, themi po dhe amen. Themi po dhe amen. Në emrin e Jezusit, shpallim dokumenta të plotësuara dhe të marra. Haleluja. Haleluja, mirë më njësë, Olta, mirë më njësë, motre bekuar,
Zoti të bekoft, Zoti të bekoft. Haleluja. Motër Olta ishte që u lut për stomakun tim dhe unë mora shërimin, sepse jemi në një grup. Thash motra unë dua lutje dhe unë e mora shërimin dhe nuk më dha më. Nuk më dha më. Pra, të kemi besim si ajo gruaja me flukse gjaku që tha sa ta prek. Nëse ne nuk kemi besim, kemi sa do pak mos besim, po kjo me goj, si do bajnë këto dokumenta nga goja e shpresës, është Jezusi. Si do bëhet ky shërim se u lut shpresa, është fuqia e Jezusit. Unë besoj, mirë mëgjes, motër Leonora, mirë se erdhe. Unë besoj në fuqin e Jezusit, jo në fuqin time, unë s'jam asgjë. Jemi një pluhur, por fuqia e Zotit, besimi që ne kemi, dhe ne marim shërimin, dhe ne marim dokumentat, dhe ne marim çlirimin, dhe ne marim gjithçka që kemi nevoj, gjithçka që kemi nevoj në përmjet besimit. Dhe kur zemra jonë është plot me dashurin e Zotit, plot me dashuri, ta dua motrën, nëse unë lutem për motrën, për vllain, me atë dashurin që lutem dhe për veten time, që lutem dhe për fëmijët e mi, lutem një lloj, nuk ka ndonjë ndryshim aq se po bëj në sipërfaqe, ashtu nuk marrim asgjë. Sepse Zoti dhe ato që ne do lutemi dhe për fëmijët tanë, nëse nuk është dashuria brenda, as ne s'do kemi asnjë lloj bekimi personalisht. Sepse Zoti shikon zemrën, shikon atë dashurin që ne kemi, Zoti i njeh të gjithë, Zoti i njeh zemrat e gjithë se cilit. Pra duhet tjetë dashuria, zemra jon plot me atë dashurin për para Zotit. Haleluja, haleluja, po motër Miriande, nëse je vetë aty afër, mund t'i vendosësh duart mbi trupin e nënës tënde. Haleluja. Atë Perëndinë vim për para teje, o Zot, dhe sjellim nënën e Miriandes, Zoti im i shenjtë. E sjellim për para fronit tënd, o Perëndi e shenjtë. E sjellim o Perëndi me besim, o Zot, që ti, o Zot, do vendosësh duart mbi trupin e saj dhe do largosh, Perëndi, atë koll dhe do largosh, o Zot, çdo dhimbje kockash, Perëndi. Zoti im i shenjtë, Jezus Krisht, i bekuar qoftë emri jot, e bekuar dhe lartësuar qoftë, o Zot, fuqia jote që derdhe tani mbi trupin e nënës Miriandes, në emrin e Jezusit, shërim në emrin e Jezusit, shërim në emrin e Jezusit, shërim në emrin e Jezusit, fuqia, o Zot, dhe dora jote le ta marrë këtë dhimbje tani dhe shpallim shërim. Shpallim shërim në emrin e Jezusit, themi po dhe amen, themi po dhe amen, haleluja, haleluja, martes të bekuar për motër Dianën dhe për të gjitha ta që janë beqar, në emrin e Jezusit, shpallim, 2022-shi është vit qift dhe Diana të jetë martuar, Zot falenderojmë, dhe sili o Perëndi gjysmën tjetër të zemrës së Dianës që të martohet Perëndia im i shenjtë, martoje Zot në emrin e Jezusit, në emrin e Jezusit, çdo pengesë o Zot, çdo mallkim, çdo prang le të bjerë dhe të shkatërrohet me flakën e Jezus Krishtit dhe ne shpallim rrugë të hapura dhe martesë të bekuar për motër Dianën dhe për të gjithë ata që janë pamartuar. Në emrin e Jezusit, themi po dhe amen. Motër Ermira, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Zoti të bekoft, Zoti të bekoft, Zoti bekoft çdo shërbes që ti bën,
bekime për ty, për familjen tënde, për mbesat, për vajzat, për djalin, për gjithçka, Zoti të bekoft. Mirë më ngjesh dallandyshe, mirë se erdhe. Lavdia i qoftë Zotit për gjithë secilin. Lavdia i qoftë Zotit. Haleluja. Haleluja. Haleluja, bekime. Kishte shkruajtur motër prenja, lutu për fëmijët e mi, Zot, un lutem dhe vi për para te e Perëndi. Dhe bekoj fëmijët e motër prenes. Zot, bekoj gjaku i Krishtit, mburoj dhe hapo Zot rrug për financa, rrug për letra Zot, hap rrug për shëndet Perëndi, bekoj o Zot, niprit, fëmijët, gjithçka çfarë ka motër prenja, unë i shpall të bekuar në emrin e Jezus Krishtit. Financa me bollëk, gjithçka në emrin e Jezusit. Le të jetë me bollëk në familjen e motër prenes, tek fëmijët e motër prenes, te niprit çfarë ka, në emrin e Jezusit themi po dhe amen. Haleluja. Haleluja, haleluja. Amen, amen. Amen, mirë më ngjesh motër Elsa, mirë se erdhe, bekime. Bekime motër e bekuar. Haleluja, amen, amen për fëmijët e motër prenes, bekoj o Zot, shkruan motër Diana, bekoj o Zot, haleluja, sa bekim jeni të gjithë që bekoni njëri tjetrin, Zot ju bekoft, Mirela mirë më njës, mirë se erdhe, bekime, haleluja, haleluja, pra motra dhe vlezër, sot ishim, si të ndryshojmë mendjen, mundemi të ndryshojmë mendjen. Pra, ajo që dim është që Jezusi është Zot. Jezusi erdhi në një birë i lindur nga Perëndia, i krijuar nga fryma e shenjtë në barkun e Marijës. U kryqëzua për ne, i mori mëkatet, i mori fajet tona, i mori pa udhësit tona, e mori turpin ton, dhe ne mburemi me Jezusin. Jemi të fort dhe kur të jemi të dobët, me Jezusin jemi të fort. Pra duhet i themi djalit, dëgjove, u binde, Jezusi është me mua. Fjala e Zotit ma jep këtë fuqi, ma jep këtë forcë, sepse Jezusi vdiq në kryq për mua dhe ti nuk më tundon dot. Nuk ke shans, sepse Zoti është me mua. Zoti është me mua. Pra ne mundemi të ndryshojmë mendjet. Ne mundemi të ndryshojmë jetët tona si pas fjallës së Perëndis. Ne mundemi. Dhe ajo që ne dim, duhet ta kapërcejmë nga ndjenja tona, sepse i ligu na sjell mendime të këqija dhe ndjenja tona janë ato, por ne duhet ti kapërcejmë në përmjet fjallës. Haleluja! Lavdia i qoftë Zotit, 5 fëmijët e mi, thot, lutje edhe për 5 fëmijët e mi. Pra Zot, ne vim për para teje dhe lutemi për 5 fëmijët e Mirjam dhe Rokut. Zot, bekoj, der dhe gjakun tënd të vyer dhe mbroj fëmijët e Mirjandës, bekoj me shëndet, bekoj me pun, bekoj me martesa, bekoj me financa, bekoj me gjithçka që ka nevoj, me patenta, me makina, me gjithçka Perëndi, me shtëpi, në emrin e Jezusit, ne shpallim bekimet e Abrahamit,
të Isakut dhe të Jakobit për 5 fëmijët e Mirjam dhe Rokut. Në emrin e Jezusit, themi po dhe amen për gjithse cilin që jeni live dhe kushdo që do t'a dëgjoj. Bekimet e Abrahamit, të Isakut dhe të Jakobit rënçin mbi ne, mbi çdo person, mbi fëmijët tan, mbi niprit dhe mbesat tona, mbi gjyshrit tan, mbi prindrit tan, mbi këdo që ne kemi. Në emrin e Jezusit, themi po dhe amen. Themi po dhe amen. Për çdo person që e dëgjon, le të marë bekimet e Abrahamit, të Isakut dhe të Jakobit. Në emrin e Jezusit, në emrin e Jezusit, për këdo që thret emrin e Jezus Krishtit. Haleluja! Haleluja! Pra mundemi të ndryshojmë mendjen tonë në përmjet fjales së Zotit tonë, në përmjet besimit, në përmjet dashuris që Zotit mbush zemra tona. Zoti mbush zemra tona plot me dashuri. Amen. Gramos Sotiri, po dhe amen në emër të Jezus Krishtit. Bekoj vëllezër dhe motra. Haleluja, amen. Amen, amen. Amen. Dora e Zotit, thot motër Mirela, mbi gjithë se cilin. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit. Lavdia i qoftë Zotit. Pra, kjo ishte fjala për sot, ju bekoj në emrin e Jezusit, paçi një ditë të bekuar me Zotin dhe kalofshi një ditë plot me bekime me gëzimin e Zotit. Qofshi bekim për familjet tuaja, në punën tuaja, në shëndetin tuaj, në gjithçka. Qofshi bekim në emrin e Jezus Krishtit. Bekime. Bekime pa fund, bekime për çdo emër që është këtu dhe për çdo emër që do vi ta dëgjoj dhe më vonë dhe nesër dhe vite e vite që do jetë në YouTube. Në emrin e Jezusit ju bekoj. Mirupafshim në takimet e tjera. Na ndiqni sonde, na votoni në këngët që kemi. Sonde un jam në, do jem në 6 që në 7 sa mund tjenë të parë që do këndoj. Do jemi në konkurim, na ndiqni, do jemi live. Dhe na votoni nëse ju pëlqen. Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft, bekime.